Shkollat filore që pësuan humbje orëshë për shkak të alarmeve të rreme për bomba, po gjejnë mënyrat të ndryshme për të kompenzuar mësimin e humbur. Mësuesja Ilmi Shahini tha se në shkollën 7 marsi, tashme ka njësur të mbahen aktivitete dhe orë plësuese për këtë qëllim. Madje, në këtë shkollë, u punua dhe në ditën e patronatit të shkollës, pavërsisht që kjo ditë duhet të dhë jetë ditë pushimi. Mu po mundohemi edhe do t'ja dalim, duke punuar në ortë plëtsuse, do t'i zavënsojmë ortë kur kemi mësim përsëritje gjatë përsëritjeve, aktiviteteve të ndryshme, kështu që së bashku me nëzansi do të arrimi deli në fund dhjetë qërshori të mbarojmi me plan programin e mësimor. Po janë dhe normal, janë dhe akord nëzansit edhe, edhe prind, janë dhe me neve se bashkëpunojnë bashkë me prindet. Nëse ka nevoj, do të i edhe në shtëpi që të punojnë, ma të Por aktivitetet e shtesa pajtohen edhe në zënësit. Si që thanë ata, do shfrytzojnë në gjitho pushem në shkollë për të mësuar, ndërko që më shumë vë mendje do t'i kushtojnë lëndëve matematikë dhe gjuhë shqipe. Ne hu për shumë mësime, sepse alarmet për bomba, ne ve mësus edhe në dha disa aktivitetit të ushtrojmë në shtëpi, po më ndoj që dhe do të mund t'i kompenzojmë. Në do të gjemi në ratë që të kompenzojmë dhe të ti marim mësime që i kemi humbë, sepse kemi umë më shumë mësime. Mësuesja jo nga jep aktivitetet në shtëpin, në klasë, për ato mësime që i kemi humbur, nuk do të jetë fështirë për nëse ne jemi në zënëse që i dojmë që dojmë dhe Në gjatë pushimit të mësoj ato dhe që i kemi humbur. Ma te për të do të fokusohemi në lëndën e matematikës dhe të gjuhë shqipës. Sepse këto lëndë janë më kryesore prej, prej prej të gjithave dhe ne nuk, dhe ne nuk duhet t'i humbim. Viti shkollor 2022-2023 për nëzënësit e shkollave filore do të përfundoj më 14 të qërëshor, nërsa për ata në shkollën e mesme më 9 të qërëshor. Vendimi tashmë është zyrtarizuar dhe planifikuar në kalendarin në për organizimin e këti viti shkollor. Ministri Arsimit, këtë vendim e mori për shkakt të zgjatjes e pushimit dimror, i cilin baroj më 23 janar, në vendës se të përfundon të më 18 janar.